A ndjen se diçka brenda teje po thërret për ndihmë? A ndjen ankth që të shtrëngon kraharorin pa arsye? A ndihesh e lodhur edhe kur trupi yt nuk ka bërë asgjë? A ka ditë kur zgjohesh dhe mendon çfarë kuptimi ka kjo për mua? Kur jeta vazhdon për të tjerët, po ti ndihesh e humbur brenda vetes. Nuk je e dobët, nuk je dembele, je emocionalisht e mbingarkuar. Ke mbajtur shumë, ke heshtur shumë dhe trupi yt po e flet atë që mendja e ka shtyrë për vite. 21 ditë yoga dhe meditim. Një program i krijuar për të liruar bllokadat emocionale, për të qetësuar sistemin nervor dhe për të shëruar trupin përmes pozave të jogës, teknikave të frymëmarrjes dhe meditimit. Liro dhimbjen e pashprehur, ktheu në trup me lëvizje të buta dhe të vetëdijshme. Krijo emocione të reja si qetësia, siguria, gëzimi. Ky nuk është vetëm një program për yoga dhe meditim, është një rikthim i thellë tek vetja jote e vërtetë. Komento meditim dhe do t'ju dërgojmë të gjitha informacionet e nevojshme.